Rudin Ajdari nuk e fshehu zhgënjimin nga socialistët në mbledhjen e fundit të Këshillit Politik, kur u përball me propozimin e Damian Gjiknurit për listat e kandidatëve për deputet. Duke cilësuar draftin e shumicës si një propozim që i mban listat e mbyllura, Ajdari në emër të grupimit të saj politik ka propozuar një formulë të re për shpërndarjen e mandateve. Formula e Ajdarit është ngjashme me atë që kreu i Demokratëve Basha kërkoi të zbatohet në zgjedhjet e ardhshme, ku votuesit kanë mundësi të zgjedhin fillimisht forcën politike e më pas një zgjedhje preferenciale të një prej kandidatëve, lista e të cilëve të mos jetë renditur nga kryetari i partisë, por të jetë hartuar në rend alfabetik. Lista e kandidatëve të partisë do të jetë 100% e hapur, jo vetëm në cilësinë e të drejtës së zgjedhësit, për të shprehur thjesht pëlqimin e tij, por mbi të gjitha duke i dhënë atij 100% fuqinë që të vendosë kush do të jetë përfaqësuesi i tij në kuvend. Me këtë synim, ne kemi propozuar që renditja e kandidatëve të mos bëhet më sipas rendit numerik, por sipas rendit alfabetik, duke filluar nga kandidati me gërmën A e kështu me radhë. Kjo mënyrë e zhvlerëson totalisht renditjen paraprake, duke i dhënë vlerë vetëm renditjes përfundimtare, e cila do të vendoset në bazë të votave parapëlqyese që secili prej kandidatëve ka marrë. Ajdari ka bërë thirrje socialistëve dhe demokratëve që të martën t'i rikthejnë tryezës së Këshillit Politik, por për numrin 2 të maxhorancës, ta u lan ballën, formula e propozuar nga socialistët nuk i mohon mundësinë zgjedhësve të votojnë për emrin e preferuar. Ky ndryshim kushtetues që ne bëm jep mundësinë që qytetarët jenë shumë herë më të interesuar, sepse në fund fundit ka dy vota për shpreh. Një vot për partinë dhe një vot për individin. Diçka që shumë herë kemi diskutuar me njëri tjetrin. Mua më vjen keq që Partia Demokratike apo ata përreth saj vazhdojnë të shpresojnë dhe të jenë kundër hapjes listave, por kjo është diçka që ne pak na intereson, por ne është e rëndësishme që kjo të bëhet. Formula e koalicioneve për socialistët do të duhet të ndryshojë, ku Partia Socialiste do të hyjë vetme, teksa opozita sipas ballës, nëse do, mund të hyjë me një listë të përbashkët. Partia Socialiste e Shqipërisë, sikurse në vitin 2017, edhe në vitin 2021, nuk do të konkurojë me aleat. Pra nuk do të bëj aleanca apo koalicione për të gënyer zgjedhësit. Sepse shpeshherë këto lloj koalicionesh janë një mënyrë për të gënyer njerëz. Në fakt ndryshimet kushtetuese kanë bërë shumë të qartë që mund të ketë koalicione parazgjedhore, por këto parti duhet të konkurojnë me një listë të përbashkët. Partia Socialiste e Shqipërisë do të ketë aleat vetëm njerëzit e thjeshtë të zakonshëm.